Zonja dhe zotrimin mbrëmë, mirë se po ritakohemi me debatin e mbrëmjes në A2Sjene. Në fakt, siç mund ta shihni sonte, jo si tradicionalisht në studion e debatit, por studioja sonte është vendosur në Prishtinë. Jemi në zyrën e kryeministit të Kosovës, zotit Albin Kurti, të cilin tashmë urojmë për mirëseardhjen dhe pritjen. Kryeministër, mirëdita, mirë se u gjeni. Ju faleminderit për ftesën, mundësinë dhe mirë se u gjej unë në emisionin tuaj e mirë se vini në kryeministri në Prishtinë, Republikën e Kosovës. Edhe njerë, mirë se po takojmë në debatin e A2Sjenen. Në fakt, takojmë dhe nisim komunikimin me ju e përmesjush edhe me publikun shqiptarë në prak të një datë të rëndësishme, veç mas për Kosovën, 12 qershori, data e qlirimit Kosovës. Si e gjënë, kryeministër, vëndin këj përvjetor? Të gjithë ata të huaj të cilët po vinë këto ditë, për të shënuar bashkë me neve qlirimin e Kosovës, përkatësisht 25 vjetorin, nëse nuk kanë ardhur më herët, nuk po mund ta njohin vendin tonë, sepse ndryshimet janë gjigande, përparimi është enorm në çdo aspekt, dhe kjo na bën njëkohësisht krenar, por edhe një çik të pikluar, një çik me dhëmbje për ata të cilët nuk janë më dhe që e paguan çmimin më të lartë për shtetin që kemi dhe lirinë që gëzojmë. 10.000 civil të vrarë i kemi pambrojtur të parmatosur atëherë kur masakruan, 20.000 gratë e vajzat të dhunuara, ende i kemi afër 1.600 të pagjetur, dhe ajo ishte koha kur 120.000 shtëpi të shqiptarve ishin të djegura ose të rënuara. Andaj për 25 vjet pa dyshim që është bërë përparimi madh, veç se kemi nevojë për drejtësi, përveç se për progres, e për këtë nevojitet trysni më e madhe faktorëve ndërkombëtar, që kriminalet të cilët janë në pushtet në Serbi, përveç se sillen të lirë atje, që të përgjigjen për adresisë vendore në Kosovë edhe asaj ndërkombëtare, ashtu që plagët që në kanë ngelur ende të hapura 25 vjet më vonë të na mbyllin. Kryeministër, këtë panoramim statistikor të shifrave, të bilanceve të cilat datojnë para 25 vitesh të dhimbshme për Kosovën, në fakt edhe hartografinë e krimeve dhe asaj çfarë ka ndodhur këtu, e kemi dëgjuar ndoshta si bilanc shumë pak të përmendur, sidomos në rreshtat e liderëve paraardhës nga ju. A mendoni se është bërë mjaftueshëm këtë drejtim dhe kam fjalën për dokumentimin e asaj çfarë ka ndodhur në atë periudhë dhe ndoshta duke kërkuar kësaj edhe ndëshkueshmërinë edhe drejtsinë e munguar për ato nëna, gra, vajza e fëmijë që ende sot kërkojnë dhe pyesin sidomos për të zhdukurit e për të pagjeturit. Kam dëgjuar që në fillim të këtij viti, përkatësisht në muajt janar dhe shkurt, ju keni bërë dokumentimet e para formale të një dokumentacioni të parë. A jemi të vonuar dhe gjithsesi a kemi mjaftueshëm për dokumentuar në këtë drejtim? Jemi vonë, nuk jemi tepër vonë. Faktorët ndërkombëtar kanë qenë të suksesshëm vitin 1999, kur është vendosur paqja në Kosovë me hyrjen e trupave të NATO-s dhe me krijimin e mundësive për kthimin e refugjatëve. Shqiptarët u kthyen menjëherë në vatrat e tyre. Ky ishte edhe kalkulimi i gabuar i Slobodan Miloševićit, i cili besonte që pas operacionit Patkoj, i cili dëboj shqiptarët përveç se i vrau e i masakroj, do të bënte që ata të mos kthehen asnjëherë në vendlindjen e tyre. Mirë po, kur u dash të kalohet nga faza humanitare tek ajo e zhvillimit dhe drejtësisë, as un miku, as e uleksi nuk dhanë rezultate. Është për të ardhur keq që edhe drejtësia në Kosovë nuk ka dhënë rezultatet e pritura prej nesh. Në fund të muajit maj janë bërë tashmë 5 vite prej se e kemi mundësuar gjykimin dhe dënimin e mungesë të kriminalëve të Serbisë, mirë po në gishtat të duarve mund të numërohen rastet për të cilët kjo është bërë. Numri më i madh i masakrave nuk kanë askë të akuzuar, gjykuar e të dënuar, dhe unë besoj që ka shumë vend e urgjensë që prokuroria dhe gjyqësorin përgjithësi të jenë më të shpejt, më aktiv, më të zellshëm, më efikas, sepse shumë prej dëshmitarve po mplaken edhe po ndrojnë jetë dhe në këtë mënyrë nuk do të mund të marrin pjesë në procese gjyqësore kundër kriminalëve serb, qoftë kjo edhe në mungesë. Këtë model e kemi marrë nga Kroacia. Këtë faturë të pandëshkueshmërisë e keni vetëm për sistemin e drejtësisë në Kosovë, apo gjeni edhe bashkëfajtor dhe kontributor të tjerë në këtë skem të munguar të dhënjes së drejtësisë për këta njerëz? Përderisa ne nuk e kemi shpallur pavarësinë, përgjegjësinë e mbajnë faktorët ndërkombëtar.
edhe në 4 vitet e para, pasi që kemi shpallë pavarësin, Kosova ka pasur pavarësi të mbikëqyrur. Por që nga viti 2012, e sidomos që nga viti 2019, besoj që sistemi drejtësisë në Kosovë ka përgjegjësi të madhe, modelin e kemi marrë nga Kroacia për mundësinë e gjykimit dhe dënimit në mungesë, ajo çfarë duhet bëhet është që dëshmitë materiale dhe dëshmitarët të intervistohen dhe të procedohen. Instituti për hulumtimin dhe dokumentimin e krimeve të kryera gjatë luftës është themeluar në vitin e kaluar, ka dish më shumë se 6 muaj që funksionon dhe ne u kemi bërë thirrje të gjithë shqiptarëve që t'i dorëzojnë dëshmitë aty. Kjo njëkohësisht edhe me regjistrimin e popullsisë, ku për herë të parë në Kosovë qytetarët e Republikës i deklarojnë humbjet, dëmet e përjetuara gjatë luftës së vitit 1998-1999. A keni pasur një kundërpërgjigje pozitive nga qytetarët e Republikës së Kosovës në këtë drejtim? Sigurisht që po, së pari, ata të cilët kanë arkiva të organeve ose institucioneve komunale ose qendrore dhe ata që kanë arkiva private, janë gjithnjë më shumë duke përgjigjur thirrjes sonë që t'i drejtohen këtij instituti në nivel shtetëror. Ndërkaq që në bazë të regjistruesve dhe mbikëqyrësve të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, kemi konstatuar që ka një përgjigje shumë pozitive të qytetarëve që t'i deklarojnë traumat që kanë përjetuar, familjarët që janë vrarë ose torturuar dhe plaçkitjet dhe djegët. Dhe deponimi i provave dhe dëshmive të tyre? Ata aty e bëjnë deklarimin e humbjeve dhe vuajtjeve që kanë përjetuar. Unë besoj që kjo është një thesar i të dhënave për Prokurorin e Republikës Kosovës. Për qëndruar dhe pak sekonda tek 25 vjetori i qlirimit të Kosovës, ju shquani edhe për signifikativa dhe në fakt edhe për kreativitetin në këtë drejtim. Pashkë se radhe që ju prezantuat edhe logon tuaj të re që ishte ndryshe nga radhët e kaluara, kishit bërë një gjetje, një pullumb i bardhë dhe shqiponja dykrenare. Pse e përzgjedhur kjo signifikativ kësaj radhe? Dita e 12 qershorit në Kosovë nuk konsiderohet vetëm ditë e qlirimit, por edhe ditë e paqes. Me qenë se pa qlirim nuk ka paqe, ajo është dita kur forcët e NATO-s kanë hyrë në Kosovë, por nuk është edhe dita kur çizmja e fundit e ushtarit të popullicës sërb iku nga Kosova, ajo është 20 qershori. Sido që tjetë, trupat ndërkombëtare UÇK-ja në Prishtinë shënuan edhe paqen për Kosovën, por edhe një qlirim që natyrisht e ka vuljen e ushtrisë shërimtare të Kosovës, e cila në emblemën e saj e kishte për brenda flamurin kombëtar shqiptar të kuq me shkabën dykrenare në mes të zezë. Është 25 vjetori i qlirimit të Kosovës, por ndërkohë jemi edhe 16 vjet nga shpallja e pavarësisë së vendit. E ju kryeministër fatkeqësisht ndoshta me të drejtë, edhe i trysnuar nga shqetësimet, ende flisni për një përqasje kërcënuese dhe krejt problematike të Serbisë në raport me Kosovën. Në fakt po ju dëgjoja nga konferenca e mbrojtjes nga Londra ku tingëllonit me tona alarmante, thatë që risku për një luftë nuk është më teori dhe luftën e konsideronit edhe një opsion real i cili mund të jetë dera për Ballkanin, e besoi referencë kishit për riskun edhe Kosovën në këtë rast. A mund të më thoni në këtë moment çfarë kërcënon Kosovën drejt për drejt nga Serbia sot që flasim? Serbia vazhdimisht bën kërcënime dhe ne nuk e dim kur do t'i materializojë ato, ndërkaq përvoja dhe historia na mësojnë se ai që bën kërcënime një ditë edhe i aktualizon kërcënimet. Duhet të jemi vigjilent, të jemi sa më të përgatitur, prandaj edhe po e forcojmë ushtrinë tonë, e kemi hequr tavanin për numrin e ushtarëve, e kemi zgjeruar moshën e ushtarëve nga 23 në 25 vjeç. Për 3 vitet e kaluara i kemi shtuar 1852 ushtarë në Forcën e Sigurisë së Kosovës, edhe 600 ushtarë të rinj si vjet. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës po blejmë raketa antitank Javelin, ndërkaq nga Republika e Turqisë po blejmë dron Bayraktar. Dhe përveç kësaj e kemi katërfishuar numrin e trajnimeve për ushtarët dhe oficerët tanë jashtë vendit, ndërkohë që është trefishuar shpenzimi për armatim dhe municion, e është dyfishuar buxheti për mbrojtje. Pra këto po i bëjmë ne pikërisht për shkak se ekziston kërcënimi real i Serbisë, që shpesh herë është i shoqëruar edhe me kërcënimet e Rusisë. Ajo fjala që thotë se ka përfunduar betejë apo s'ka përfunduar lufta, këtu vlen e kundërta. Me Serbinë ka përfunduar lufta, po s'ka përfunduar betejë. Në arenën ndërkombëtare, rrotull kufive tonë,
në luftë me krimin e organizuar. Vazhdimisht kemi beteja ku na duhet të përballemi me Serbin, e cila nuk distancohet nga Miloševiqi, nuk distancohet nga Putini, nuk I pranon krimet e kryera në Kosovë dhe nuk na njeh pavarësinë neve. Së fundmi ata bën një ushtrim ushtarak në peshter të Sanxhakut, 30 kilometra prej Kosovës, vetëm 3 kilometra larg nga mali I Zi dhe me armatim ofenziv. Nuk e bën këtë në Vojvodinë të Hungaria, e bën në peshter të Sanxhakut në drejtim të malit Zi të Kosovës, është shumë e qartë se nervoza e tyre për sukses në shtetit Kosovës, po përkthehet në agresivitet të shtuar, andaj edhe neve na duhet që t'i marrim masat dhe të jemi sa më të përgatitur në mënyrë që të mendojmë dy herë nëse duan të na sulmojnë, ashtu që të mos na sulmojnë, e nëse vendosin të na sulmojnë, atëherë të dështojnë siç kanë bërë gjëra. Por a jemi të mbrojtur? Në fakt, duke parë bilancin tuaj të përkthyer gjithmonë në shifra dhe statistika që janë kokëfor dhe flasin, pash që 12 mujori I fundit I Kosovës kishte shënuar një lloj rritje progresive. Dhe kur them rritje progresive për të konsideruar, ju ishit 80% më shumë se takon armatimeve të blera dhe 100% se takon hapave të ndërmarra për mobilizimin ushtarak, ku përmendët ju disa prej hapave praktik. Por predispozita për tu vetëmbrojtur, a është e madhe dhe po ju flas për një Serbia e cila është rekordmene në rajon, por edhe në botë se tekon armatimit. Armatimi I tyre shënon të një kurb të jashtëzakonshme, sidomos nga 2018-a deri sot që flasim. Dhe 2023-shi ishte maksimalia e tyre. 743% më shumë se sa para 2018-s. Pra një mobilizim jashtëzakonshëm e radhiste Siprus, Serbin, e 30-ta në rang global se tekon armatimit. Dhe para këtyre statistikave të frikshme unë ju pyes, a jemi vërtet të gatshëm të mbrohemi sado që është rritur mobilizimi në vitin e fundit? Ne nuk e kemi ndërmend që të bëjmë ushtri më të madhe apo edhe më të fuqishme se sa Serbia tani. E ardhmja është e hapur natyrisht, por ne duhet të bëjmë kapacitete dhe aftësi ushtarake të tilla, të cilët sulmin e Serbisë e bëjnë të palevërdishëm. Ata e provuan me një njësit paramilitarësh prej 10 kriminalëve terrorist me 24 shtator të vitit kaluar, na e vranë në një prit rreshterin ton afrim Bunjaku, mirë po u vranë edhe 3 terrorist serb dhe ikën me turp. 4 depo armatimi I kemi shkatruar në vitin 2023, më e madhja me mbi 5 milion euro armatim edhe municion, pikrisht në Zveçan në shtator të vitit të kaluar. Gjithashtu, jo kemi mbyllur 27 rrugë ilegale, nga 35 gjithse 27 janë në veri të Kosovës, këto e kemi bërë në mënyrë unilaterale, ndërka që rrugët tjera ilegale I kemi mbyllur në mënyrë bilaterale me Maqedoninë dhe Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi, kemi shkatruar 16 laboratore droge, 9 prej tyre në veri dhe 6 laboratore për kriptovalutat gjithashtu në veri të Kosovës. Krimi I organizuar, pastaj kontrabanda dhe agresiviteti serbomadh I Beogradit nuk janë dy gjëra të ndryshme. Pra duke luftuar krimin e korrupsionin, në fakt ne po mbrojmë suverenitetin dhe integritetin territorial dhe po e zbrapsim Serbinë. Synimi jonë edhe njëherë është që të kemi një ushtri e cila na mbron, por edhe që sulmin eventual e bën të palevërdishëm. Unë besoj që Serbia ka kuptuar këtë gjë, natyrisht ne kemi edhe partneret me qëtë tonë, e kemi Republikën e Shqipërisë, kemi Shqiptarët në Balkan dhe jo vetëm, dhe e kemi NATO-n e cila ndonë se nuk në ka pranuar në gjirën e saj ende, si një shteti integruar, ne kemi natën të integruar në arkitekturën tonë të sigurisë. Në fakt, pavarësisht se është rekordmene në armatim dhe në blerje të vazhdueshme defensive, ofensive Serbia, po justifikohet vazhdimisht se në fakt e bën për shkak të kërcënimit që I vjen nga Kosova dhe mobilitetin e saj e quajnë pikërisht si produkt në këtë drejtim. 75 milionë të raketave anti-tank Javelin, duket se I kanë shqetësuar ata, madje kanë pasur edhe një reagim të zemëruar për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si e keni parë reagimin e menjëhershëm pasi Javelin u bë një realitet praktik për Kosovën që vinte nga Ministria e Mbrojtjes Serbe. Ju shite si kërcënim dhe shprete zemëratën jashtëzakonshme me shëbat. Ata I kanë 14 avion luftarak MiG-29, 8 I kanë marrë nga Bielorusia, 6 nga Federata Ruse, kanë blerë edhe sistemin FK3 që e ka për eksport Kina dhe prodhojnë armatim në fabrikat e tyre. Nuk ishim ne me Afrim Bunjakun në Vranje,
por është Milan Radojçiç ai i cili erdhi në Zveçan. Pra ata nuk mund të pretendojnë që janë të rrezikuar nga Kosova. Por ata në mënyrë që të mund të sulmojnë, pretendojnë që janë të rrezikuar prej neve. Kjo i përngjon shumë skenarit të Kremlinit, i cili thoshte që Ukraina po përgatitet për sulm dhe ata e bën invazionin mandej. Unë besoj që ka më shumë gjajshmëri se ç'duket dhe mendohet ndërmjet Beogradit zyrtar dhe Kremlinit. Dhe nuk është rastësishme që Akademia në Serbi, mediat në Serbi, kisha ortodokse serbe, aparati shtetror, polisor, ushtarak dhe inteligjencës janë aq shumë të përfshira nga elementet e Putinit, andaj edhe i intereson Moskës që në një moment të caktuar të ketë një zgjerim të konfliktit dhe Ballkanin e kanë të përshtatshëm me qenë se e kanë një regjim i cili i mbështet ata. Këtu e kam fjallën natyrisht për Serbinë, por edhe për Republikën Serbe. Nëse Federata Ruse do shkakton të një luftë të re përveç asaj në Ukrainë, do t'i duhej që ta ndaj një pjesë të ushtrisë dhe kapaciteteve të saj për atë luftën e re, ndërkohë që në Ballkan këtë gjë mund t'ja delegoj Serbisë. Prandaj kërcënimi është më i madh sesa që duket, por sidoqoftë unë besoj që kërcënimi në të njëjtën kohë ka një lloj efekti të paparashikuar nga ana e tyre, e kjo është që po e ndërton mbrojtjen dhe imunitetin e shtetë ndërtimit demokratik të Republikës Kosovë. Alarmi duket i jashtëzakonshëm furnizimi 40% nga Kina, 30% nga Rusia dhe 25% shkonte nga Bielorusia. Po kur flisni për alternativën potencialisht të mundshme të një lufte në Ballkan, e larkëqoftë ndoshta edhe në Kosovë, e keni fjalën për një deja vu të Banskës së dytë, pra një përsëritje të skenarit të shtatorit, apo flisni për një luftë të përmasave të tjera? Nuk besoj që ata do të mund të përsërisin Banskën e shtatorit në një të ardhmë të afërt, më shumë do të provojnë të bëjnë diçka me qëllimin e njëjtë, por me mënyra të tjera. E kanë marrë mësimin me 24 shtator, shumica dërmuese e kriminalëve kanë ikur nga veriu i Kosovës. Ata janë multimilionerë në për Serbi, sepse janë eksponentë të krimit të organizuar, dhe kriminalet e luftës nga vitit e 90-ta u patën bërë kriminal të paqes në këtë shekull dhe tash dëshirojnë luftë e cila bëhet si streh lirie për ta. Meqense kriminalet e duan luftën sepse aty një farë mënyre krimi i tyre fashitet. Po e marr vetëm një shembull të thjeshtë. Saranda Bogujevci është nënkryetare e Kuvendit të Republikës. 16 pluma në trup me 28 mars vitit 1999 kur ia vran familjen. Një siti që ka pushkatuar familjen e Saranda Bogujevcit quhet Shkorpionët. Ky njësit është i njëjti që ka vrar edhe boshnjakët në Srebrenicë në korrikun e vitit 1995. Personi i cili ka qenë ndërkryesorët, Saša Svjetićanin, ai është dënuar në Serbi me 18 apo 20 vjet burg. Ka mbajtur 2 të tretat dhe është liruar për sjellje të mirë pa u penduar asnjëherë. Sot që po flasim, ky është sërish në burg, po në Athinë të Greqisë, për shkak se është kreu i një karteli të drogës. Pra, ai që ka vrarë në Srebrenicë, ai që ka vrarë në Lap, sot është në burg, por jo për krime lufte, është në burg për krim të organizuar për kontraband droge. Me fjalë tjera, në Ballkan ne kemi nevojë që të luftohen kriminalet e paqes dhe të luftës, të cilët paraqesin rrezik për sigurinë dhe stabilitetin rajonal. Këtu kemi nevojë për mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por shumë shpejt do dalë se këto nuk janë të palidhura me strukturat politike në Beograd, të cilët e njohin Bosnjën de jure, por jo de facto, po e pranojnë Kosovën de facto, por jo de jure, dhe ja kanë vënë syrin edhe malit të zi, pa çka së është vend antar i NATO. Kryeministër, inkorporimin dhe influencat e tyre në Kosovë, sidomos në rrafshin territorial të komunave veriore të Kosovës, ju keni arritur të aprovoni disa herë dhe së fundmi në Mosgaboj bëhet fjalë për këtë të mërkur. Keni arrestuar dhe shoqëruar Marko Knezhevic në fakt në Leposavic, një prej eksponentëve i cili është një figurë e njohur dhe përkrahas i Vulin, zëvendës kryeministrit serb. Pra disa herë keni dalë edhe ti provoni me fakte lidhjet dhe inkorporimet e influencat që vijnë nga Beogradi zyrtar. Ndërkohë, sa potencialisht e shihni rrezik
atë që ne e quajmë tashmë grup të strukturuar kriminal të Radojçiç, përveç mbrojtjes civile që është një realitet i njohur për ju dhe për ndërkombëtarët, duket se keni edhe grupe të tjera, për shembull si Velliko Belivuk, të cilët janë gjithashtu veprojnë në Novi Sad dhe duket se kanë një koordinim të mirë me Radojçiç. Pra, a mund të konsiderohen këto rreziqe permanente për veriun? Veselinovic, Radojçiç, të gjithë këta i përkasin një strukturë paramilitare në Serbi, të cilët kanë prona të mëdha, kanë pasuri maramense, dhe të cilët ty organizojnë elementet kriminale për ta destabilizuar Kosovën. Për dallim prej, le të themi, viteve të 90-ta, kur ka pasur një nacionalizëm të masave, si lënd djekse për makinerinë e luftës së diktatorve, me qërast po ta shpije një maune me Kalashnikov në Kroaci, në Bosnia, apo edhe në Kosovë, në cilin do fshatarë do ta merrin në armatimin, tash ky më nuk është rasti. Në Kosovë, nëse dikush provon të jap dikuj armatim, lajmërohet në polici. Prandaj, çfarë po bëjnë qendrat hegemonike si puna e Beogradit? Po dëshirojnë të punojnë me struktura kriminale në mungesë të mbështetjes popullore. Dhe të gjitha këto grupe janë aso që kanë një lloj admirimi ndaj ujqërve të natës nga Kremlini ose grupeve si Wagneri. Tash, Serbia në Ballkan sillet si një Rusi e vogël, edhe Rusia e vogël e ka Putinin e vogël, që është Aleksandar Vučić, po e ka edhe Prigozhinin e vogël, që është Milan Radojčić, po për dallim prej Prigozhinit, ky i Serbisë është i lirë, mbrohet nga pushteti dhe merr pjesë në fushat zgjedhore për partinë e presidentit Serbisë. A ju deprimon aktiviteti dhe mungesa e ndëshkueshmërisë për Prigozhin? Unë besoj që drejtësia mund vënoj, po do t'i kap këta. Ndërkohë, ne duhet të jemi sa më aktiv, policia dhe inteligjenca tek ne po bëjmë punë të shkëlqyeshme, nga një herë edhe gjyqësori me prokurorin, por këto të dy të fundit do të mund të bënin shumë më mirë dhe shumë më tepër. Kryeministër, aksione sporadike, por edhe konfiskimet vazhdueshme ka pasur në komunat veriore të Kosovës. Ka pasur konfiskime armatimesh, municionesh, të bollshme, të cilat kanë qenë ndoshta mobilitet për një sulm të mundshëm në orët në vim. Dhe shpesh policia e Kosovës ka ndërhyrë në këtë drejtim dhe kemi evidenca edhe nga javët e muajit të fundit. Nëse do të tregoheshit konciz dhe tërësisht objektiv, çfarë do të më thoshit sot për nivelin e sigurisë në veri? Si është veriu i Kosovës sot? Veriu i Kosovës kur nuk ka qenë më i sigurt dhe kriminalet kur nuk kanë qenë më të rrezikuar. Por fakti që kriminalet janë të rrezikuar nga shteti së drejtës, nga forca e ligjit, i bën ata më të rrezikshëm në një aspekt të paparë më herët. Pra ky lloj paniku i tyre nuk është që nuk paraqet një lloj rreziku për qytetarët dhe për policët tonë, sepse ata janë të interesuar që të ketë destabilizim, të ketë konflikte të reja, prandaj edhe e kanë sillur armatimin nga Serbia në Kosovë, kryesisht nga dy fabrika të municionit atje, Sloboda në Çaçak dhe Zastave Arms nga Kragujevci. Armatimin edhe municionin e konfiskuar e kemi identifikuar më së shumti me preardhje nga këto dy fabrika. Ata dhjetra paramilitar, të cilët e bën sulmin terrorist në Banjsk të Zveçanit në fund shtatorit vitit kaluar, ata nuk e kanë pasur ndërmend të ketë luftë vetëm një ditë dhe vetëm në advent. Armatimi ka qenë për shpërndarjet konfliktit. Mirë po, plani i tyre ka dështuar, me qenë se, e para, policia jonë është tejet profesionale dhe e guximshme, ajo nuk ka bërë ndërsymje në manastirin ortodoks të shekullit 14, në mënyrë që ta të prodhojnë fotografi ku muret e manastirit do të dukeshen si djathi zviseran nga plumbat e policëve kosovarë, si që kanë imaginuar, dhe në këtë mënyrë t'ja japin një lloj shije religjioze konfliktit, e në anën tjetër gjithashtu që ka qenë... Po më thoni që policia e Kosovës i ka shpëtuar skenarit të një kurthi të mundshëm të ngritur prej tyre? Ata kanë marë peng pelegrinet sërbë, nuk e dim saksish kush krejt kanë qenë ata pelegrin, për qartazi bashkë me paramilitar në oborrin dhe në ndërtesën e manastirit të Banjskës nga shekulli 14. Jeni bindur që ka qenë pengmarrje apo koordinim? Ka mundësi që ka qenë edhe koordinim, mirë po me gjitha të, me qenë se dukeshin si civil, unë nuk mund të them koordinim pa e thënë këtë organet e tjera, dhe qartazi ata kanë dashur gjak atë ditë,
gjakt të civilve dhe shpërndarit të konfliktit me qëras këto depo të cilët I patën instaluar në veri të Kosovës e që ne po izbulojim për çdo javë, të shërbenin për mobilizimin e popullatës në veri të Kosovës. Dhe kjo ka dështuar. Plani tjetër që duket se e kanë pasur, është se në një situatë ku kriminelet kanë shumë më tepër armatim se sa policët, kanë shpresuar mbase që ne du të japim urdhrin forces e sigurisë Kosovës që të kaloj lumin Ibër e që do të mund të shëndrohej në pretekst për ushtrinë serbe që ose të detyroj këforin të vijet të lumi Ibër dhe nga njohja de facto e dialogut në Bruxell të bëhej ndarja de facto në teren, ose dhe të hynë të ushtria serbe. Kjo nuk ka ndodhur për shkak se policia jonë me njësit speciale e ka kryer punën në mënyrë të shkëlqyeshme. Me këtë rast më duhet të theksoj që rreth një orë, 7 policë kanë luftuar me 10 paramilitarë dhe nuk kanë lënë që trupi I pajeti Afrim Bunjakut dhe një polici tjetër të plagosur të përfundojnë në duart e kriminalëve. Tingëllon një bilanc krejtësisht disproporcional, besoj se në këtë rast meritore janë edhe forcat e NATO-s e KFOR-it, të cilat kanë asistuar në aksion. Aty në aksion kanë qenë vetëm këta 7 policë të Kosovës, NATO-ja nuk ka qenë larg, mund të ketë qenë vëzhguese, por nuk ka qenë pjesëmarrëse, por këtë e kanë bërë policët tonë të zakonshëm, derisa nuk ka ardhur njësia speciale. Kur ka ardhur njësia speciale, kriminalët serb, paramilitar, super të pajisur, nuk kanë pasur më shansa, kanë ikur malit të atë pjetë dhe ata I kanë lënë shokut e tyre të vrarët plagosur. Për dallim prej policëve tonë. Ju zotoni se veriu sot është më I sigur se kur, ndoshta më I qetë se kur dhe ndoshta edhe më I menaxhueshëm, por unë kam dëgjuar në mënyrë të vazhdueshme, sidomos pas 24 shtatorit të Banskës, shqetësime të së njëjtës harmoni. Në sinkron ka qenë presidentja e vendit zonja Osmani, zoja Gërvalla, ministra juaj jashtme dhe ministri mbrojtjes zoti Sveçla, të shqetësuar për përsëritjen e një skenari të mundshëm, çka thoshte se nuk ka stabilitet të mjaftueshëm nga veriu. Ju keni një zotim të ndryshëm ditën e sotme. Ka ndryshuar bilanci apo këtë bindje e keni nga sprova e kaluar në Banjsk? Kërcënimet nga Serbia vazhdojnë. Ne vazhdojmë të gjejmë depo armatimi në veritë Kosovës. Mirë po, siguria për qytetarët atje sa vije e rritet. Tash edhe vetë serbët që janë në veritë Kosovës, janë më të lumtur që u kemi hequr qafe kriminelet. Sepse as ata nuk I kanë dashur radojshishin dhe të ngjajshmet. Në anën tjetër, ne vigjilencën duhet ta kemi, për shkak se rreziku permanent nga Serbia nuk është eliminuar. Pra, ne nuk kemi rrezik nga serbët e Kosovës, të cilët le të mos harrojmë, janë më pak se 4% popullsisë. Megjithatë, pretendojnë 25% të territorialitetit tuaj. Këtë e bën Beogradi. Shumica e serbëve të Kosovës, po të liheshin të lirë, të vendosin, do të integroheshin në Kosovë. Sepse edhe serbët e Kosovës, sikurse shqiptarët që janë mbi 92%, e duan bashkimin evropian dhe integrimin atje. Edhe pakisat e tjera po ashtu. Pra, me fjalë tjera, serbët e Kosovës janë duke bashkëpunuar me policinë tonë, në bazë të shënimeve që kemi, numri I rasteve të lajmëruara nga serbët civil në veri të Kosovës, tek policia e Kosovës, për rastet e ndryshme të dhunës në familje, apo problemeve me fqinjt, ose diçka që ju ndodhë në një incident, është vetëm 10% më I ullët se sa para 2 viteve, kur ishin policia e Kosovës me pjestar serb, të cilët mbi 500 sosh dhe në dërheqje kolektive me urdhën nga Beograd. Po thoni se ka bashkëveprim dhe komunikim tashmë me institucionet e Kosovës, çka duket një njohje të paktën de facto në këtë rast e policisë Kosovës, por e njëjta pasqyrë nuk ishte kryeministër në referendumin e datës 23 prill. Referendumi dështoi pikërisht se edhe kjo pakicë serbe, ky 4%-sh, por edhe lista serbska, lista serbe ndryshe e bojkotuan referendumin. 50 plus 1% ishte e pavlefshme dhe shifrat fakt ishin treguesi rrallë, nga 46556 mos gaboj pjesë Marës, atë ditë dolën për të votuar dhe ushtruan drejtën e tyre vetëm 256 persona. Si do ja bëni me drejtimin e këtyre tre komunave? Ju dëgjova në fakt në deklaratën tuaj që thatë se nuk pas ka vullnet për të shkarkuar kryetarët, por ju njëkohshëm jeni ndërgjegjshëm që ky është një kusht edhe për sanksionet ende në fuqi të Bashkimit Evropian për Kosovën. Ne nuk mund t'ua imponojmë qëndrimet ose vullnetin askujt. I kanë mbledhur 20% të votuesve se cila komun nga 4 sosh në veri të Kosovës për ta organizuar këtë votim të përgjithshëm.
i cili me 21 prill nuk pati sukses, por nuk pati sukses për ata të cilët dëshironin që të heqin kryetarët nga zyra. Jo për të tjerët, unë besoj që e para, një numër i konsiderueshëm i serbëve janë friksuar, por një numër gjithashtu i konsiderueshëm i serbëve më shumë preferojnë këta shqiptarët që janë, se sa ata të listës serbe e Tradojçiqit. Natyrisht që nuk mund të thonë publikisht, mirë po, ne kemi informacion që edhe tek serbët ka filluar një lloj frymarrje e re, e lirë, për jetë shoqërore me shqiptarët. Edhe ata janë përfitues të programeve të ndryshme të qeverisë së Republikës Kosovare. Sensibilitet mund të ketë, por a mund ta quajmë një ngërç sepse është një menaxhim i ngrirë i këtyre tre komunave? Zgjidhja praktike, cila do duhet ishte? Nëse Beogradi do ta dinte që mbi 50% të qytetarëve serb në këto katër komunat në veri janë për zgjedhje të reja dhe për t'i larguar këta katër kryetarët shqiptar, atëherë do t'ju thoshte dilni. Duke e parë ata që nuk i kanë 50%, ndonë se i kanë 20%, ata ftuan në bojkot. Pra thirrje për bojkot vjen nga pafuqia e tyre, e jo nga fuqia e tyre. Tash, unë jam optimist se integrimi i sërbëve është në rrugë të mbarë, por jo kundër sërbëve, as për asimilimin e tyre. Unë nuk kam as gatishmëri e interes, as vullnet e dëshirë që serbët të asimilohen në shqiptar. Unë jam që ata të ruajnë identitetin e tyre kombëtar, gjuhën e tyre, traditat, zakonet, e kështu me radhë. Ne nuk jemi të rrezikuar nga serbët. Nuk janë ata 40%, nuk janë as 14%, ata janë as 4%. Por rrezikuar Serbia. Jo serbët. Kam përshtypjen se është çështja e rrezikut të dirigjimit, prej nga vjen Beogradi zyrtar dhe jo përqindja e njerëzve të cilët bashkëjetojnë me shqiptarët në këtë rast në territorin e Kosovës. Është vërtet, por nuk po mund të dirigjoj sikur dikur, dhe personat të cilët e bënin të dhunshëm urdhrin e Beogradit, në mos të konsiderueshme, o janë burg, o kanë ikur nga Kosova. Prandaj edhe ka rënë fuqia e Serbisë mbi serbët e Kosovës. Ata kanë një fuqi edhe më tej të friksimit, të shantazhimit. Por fuqia e cila i detyron serbët e Kosovës të bëjnë veprime të dhunshme me urdhra nga Beogradi e kundër shqiptarëve dhe shtetit Kosovës ka rënë drastikisht. Por ndërkohë planin B për drejtimin e komunave e keni të menduar? Planin dhe a ju B... kondicionojnë sankcionet që ende janë të vlefshme nga Bashkimi Evropian dhe sidomos do të shkëmbeheshin në qoftë se do të quaj i realizuar referendumi i prillit? Këto masat ndërshkuese që është e vërtetë se janë sankcione, por nuk i kanë quajtur sankcione, sepse po t'i quanin sankcione, do të duaj që të votojnë në 27 vendet e Bashkimit Evropian dhe ashtu nuk do të kalonte. Por gjithçka është bërë shpejt e shpejt në qershorin e vitit kaluar me një email të heshtur, si thuhet në Bruksel. Arsyetimi ka qenë nevoja për deeskalim. Deeskalimi ka ndodhur, ka pasur rieskalim, për të cilën fajtori është i qartë, Vučić dhe Radojčić. Deeskalimi sërish ka ndodhur, uroj që të mos rindodh rieskalimi, por nuk mund të ndëshkohet Kosova për këtë gjë. Unë besoj që arsye pse s'po na heqin masat ndëshkuese ende, më shumë ka të bëjë me dinamikat e brendshme të Bashkimit Evropian, sesa me gjendjen apo sjelljen e Kosovës, mbase pasi të mbarojnë këto zgjedhjet që janë në Bashkimin Evropian, me datën 9 qershor është dita e fundit, do të krijohen kushtet më të favorshme, por sërish nuk më takon mua të them, me qenë se dinamikat e brendshme të shteteve antare nuk janë edhe plotësisht të qarta për mua dhe nga një herë janë edhe befasuse. Po, për te dinamikave të brëmshme dhe problematikave që mund t'jenë herë të qarta e herë evidente, mund t'a sfidonit ju me komportimin tuaj si shtet, në të rast me kërkesat dhe detyrat e shtëpis që ata i vendosin vazhdimisht Kosovës? Për shumull, sot, e vërtet që ishte një momentum historik vendosja e flamujve të Kosovës në komunat në veri të Kosovës, menaxhimi i tyre që mendoi se mund të ishte nga individ shqiptar dhe përfaqësues tan dhe të tyrat në këtë rast, por kishte një ngrirje dhe një ngërç i cili u përkthye në sanksione. A ndjeni një lloj pendese sot në këtë drejtim? Unë nuk do të bëja diçka ndryshe nëse do të kthehesha në kohë. Unë kam qenë interesuar që serbët të marrin pjesë në zgjedhjet e organizuara me datën 23 prill 2023. I bojkotuan. Pasi që i bojkotuan, në zyra duhet të hynë ata që zgjedhin, sepse kushtetuta dhe ligji na e kërkon këtë në aspektin normativ,
ndërkaq në aspektin funksional, ministri im I financave ka të domosdoshme të bashkëpunoj me kryetarët e komunave. Kryetarët e komunave në Kosovë presin rrem të Ministria e Financave të Qeverisë Republikës, sepse komunat e ne përgjithsisht varen nga buxheti qendror. Neve na duhet të kishim kryetarët e komunave atje. E di që legitimiteti I tyre ka qenë I vakët, me qenë se dalja në zgjedhje ka qenë e ulët, mirë po ai që ka 3% legitimitet, ka shumë më tepër legitimitet se ai që ka 0% legitimitet. Dhe nuk mund të hysh në zyra me turma të dhunshme. Me huliganizëm, protofashist nuk mund të hysh në zyra. Shteti I Kosovës I ka mbrojtur zyrat edhe I ka mbrojtur kryetarët në ato zyra. Unë nuk do të mund të bëja diçka ndryshe. Kemi vën ozimin administrativ I cili e bën operacional në nenin 72 të ligjit për veçeverisë lokale. Kemi mundësuar peticionin dhe votimin për t'ja ndërprerë mandatin kryetarëve të komunave. Nuk e shfrytzuan, bojkotuan sërish, dështuan sërish, tash duhet t'i presin zgjedhjet në vitin e ardhshëm. Një zvarritje tjetër. Kryeministër, sot pas 3 vitesh, e keni të qartë bilancin e punëve tuaja? Më tha disa shifra se takon armatosjes, mobilitetit, ushtrisë, garnizoneve të reja dhe përgatitjeve, por bilanci I qeverisjes tuaj në 3 vite duhet të shkojë përtej kësaj. A mund të më thoni në formë koncize shtyllat bazike, cili është bilanci juaj si kryeministër sot? Përveç për siguri e mbrojtje, janë tri fusha ku ne ndjeshëm e kemi rritur buxhetin, është bujqësia, arsimi dhe shëndetësia, por kjo ka qenë mundur për shkak të rritjes ekonomike që përjetuam. Kosova, para qeverisjes son, e kishte bruto produktin vendor 6.7 miliard euro. Sot që po flasim ka rritur në 9.6 miliard euro. Për çdo vit ja kemi shtuar ekonomisë së Kosovës nga 1 miliard. Paranesh nevojiteshin 3 vite për 1 miliard euro. Dhe punësimi është rritur për 20% krahasuar me pranverën e vitit 2021. Janë dyfishuar eksportet, është dyfishuar edhe janë dyfishuar investimet e huaja direkte dhe jemi bërë kampion në Ballkan për të drejtat politike dhe liritë civile sipas Freedom House. Në përmirësimin e këtyre të parët në Ballkan, të dytët në Evropë, të tretët në botë, sipas World Justice Project, jemi të parët në Ballkan sa I përket sundimit të ligjit dhe jemi të parët në Ballkan sipas Fundit Monetar Ndërkombëtar për rritjen e të hyrave, grumbullimit të hyrave buxhetore, ndërkaq në anën tjetër sipas Bankës Botërore, jemi të parët në Ballkan me pakon për ballafaqim me inflacion dhe me krizën energjetike si përqindje të brutoproduktit vendor. Meqense përmendët rritjen ekonomike dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar, ju së fundmi keni pasur një zbarkim të ekspertëve të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe pash që nuk përkonte shifra e rritjes ekonomike e kreut të bankës tuaj qendrore zotit Ismaili, I cili kishte parashikuar që ky vit do të kishte një rritje me 4.2%, ndërkohë që FMNJ fliste për një rritje me 3.8% dhe kryesisht nga lëvizja e brendshme dhe nga incentivat për ato që mund të ishin ndoshta ndërtime dhe mund të quheshin qarkullimi I brendshëm e mund të rrisin edhe prodhimin e brendshëm bruto. A keni një lloj paknaësie për parashikimin e këtë drejtim? Unë besoj që rritjen ekonomike kemi rreth 4% së vjet, base do të jetë pikrisht ashtu siç thot guvernatori Ahmet Ismaili. Rritja ekonomike në këto 3 vite që lam pas, mesatarisht ka qenë 6.2% të bruto produktit vendor dhe Kosova me këtë tempo përgjatë kësaj dekade, unë besoj që do të bëhet një shtet I dëshiruar, jo thjesht për mërgatën tonë, e cila ka nisë të kthehet, por edhe për të huajt. Progresin demokratik dhe zhvillimin ekonomik, po I shohim bashkë me njëra tjetërën, në veçanti kemi rrit punësimin të gratë, 12.000 gra janë punësuar se rezultati programeve qeverisë. Që është një prej rekomendimeve kryesore që u vjen dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Dyshim, 2.600 punësuar I kemi me programin qeveria për familjet, dhe I kemi 10 që nënkupton të mos I lëmë asnjë familje pa dikët punësuar, dhe me programin superpuna për të rritë nga mosha 18 deri në 29 vjeç janë mbi 10.000 të punësuar. Kemi thënë punësim dhe drejtësi dhe pikrisht këtë gjë po e bëjmë. Rritjen e ekonomisë nuk e kemi ruajtur për shtetin, po e kemi shpërndarë në shoqëri. Për shembull, 10.200 bursa, më shumë se gjysma e tyre për bursa elitare për student, 4.880 bursa për shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë, shumica dërmuese për gra dhe vajza,
dhe 400.000 fëmijë janë mbështetur me shtesa për fëmijë drejt në moshën 16 vjeçare për herë të parë në Kosovën e Qliruar të Pavarur dhe 55.000 në Na Leona. Kryeministër, edhe nga sondimet e fundit, sidomos pas momentit të liberalizimit të vizave për shtetasit e Kosovës, është i dukshëm trendi rritës për trurin dhe dëshirën e trurit e të rinjve 18-25 vjeç, mas që është ndoshta kategoria që do t'i duajë më shumë shtetë ndërtimit Kosovës për të ikur jashtë vendit. Bursat a janë e vetmja incentiv dhe instrument që do të përdornim, apo ndoshta do të kanalizoni në planet të tjera më konkrete për të mbajtur këta që kemi e ndoshta për të rikthyer edhe të rinjtë diasporës në Kosovë? Ne kemi bërë arsimin publik të lartë falas, pra edhe bachelor dhe master jenë falas, vetëm për doktoratur duhet të paguajnë, por unë pajtohëm, kjo nuk mjafton për të ndalë migrimin, migrimin zero se bëjmë do të asë njëherë, dhe unë besoj që nuk duhet të bëhet zero. Ata të cilët shkojnë nga Kosova që studiojnë në Sorbonne, Heidelberg, Cambridge apo Stanford, na nuk mund t'i ndalim dhe s'duhet t'i ndalim, ma di duhet t'i ndihmojmë. Sepse Sorbonne në Heidelbergun në Kosovë nuk do të mund t'i bëjmë për shumë dekada. Dhe tjetra që është rëndësishme të theksohet është që kemi një program të bazuar në modelin irlandez për mobilizimin dhe aktivizimin e mërgatës, se si disa mund të kthehen, pra nga jo që quhet rrjedhja e trurit apo brain drain të kalohet në kthimin e trurit apo brain gain, apo edhe se si mërgata jonë mund të ndihmoj pa u kthyer fizikisht në vendin tonë. A keni deadline në këto projekte të parashikuara? Me që nësene në vitin e tretë të qeverisës tuaj? Është një strategji e mërgatës që duhet të shtrihet përgjatë kësaj dekade, por nëse ka diçka që po ndikon në zvoglimin e migrimit, i cili më dhemb mua më së shumti, është sistemi dual i arsimimit, që e lidh tregun e punës me arsimimin dhe aftësimin profesional në 14 komunat Kosovës, në 23 shkolla, 12 profile, gjithsej si vjet 920 nxënësa, të cilët kalojnë 2 ose 3 ditë në ndërmarrje në i fabrik dhe 2 ose 3 ditë në shkollë ku mësojnë teorinë që e kthejnë në praktik teksa ushtrojnë atë profesion. Pra unë dua që ta urzoj këtë hendeku në shkallësive dhe më dhemb më së shumti atëherë kur dikush për një diplomë universiteti nuk ka një vend pune në ekonomi, ose në anën tjetër kur dikush e ka pagën 600 euro e po ta kishte 800 euro nuk do të lëshon të Kosovën. Këtu duhet të ndikojmë në rritjen e pagës mesatare në sektorin privat dhe në ndërlidhjen sa më të ngushtë e të gjerë të ekonomisë me arsim. Rritjen e pagave në arsim dhe shëndetësi tashmë e keni realizuar. Besoj se ky është objektivi i ardhshëm që edhe incentivat në privat të simulonin në këtë drejtim apo jo? Po sigurisht, por bardhës kryesor të punësimit në Kosovë megjithëse sektori privat, dikun 3/4 apo ndoshta edhe 4/5 janë të punësuar në sektorin privat dhe ka një rritje të kompanive dhe të korporatave të ndryshme, sidomos me rritjen e eksportit. Janë duke u rritur eksportit në përpunimin e drurit të metaleve, të tekstilit dhe të lëkurës dhe sidomos të sektorit të teknologjisë së informacionit dhe komunikimit, ku i kemi rreth 1500 kompani që më shumë se 80% të produkteve të tyre janë shërbime që i eksportojnë, me mbi 15.000 profesionist ekspert, dhe më thonë që janë inxhinier të programimit, dhe të cilët kanë paga të cilët do t'ua kishin lakmi edhe shumë në Evropë, dhe kjo rritje e këtyre kompanive do duhej të përkthehej... Ishte një trysnie edhe për tregun privat? Po, duhet përkthehej edhe në rritje të pagës mesatare në përgjithësi, sepse qeveria po krijon kushte për rritjen e këtyre bizneseve, ato do të duhej që krahas fitimit të rritur të tyre, njëkohësisht të kenë edhe kushte më të mira për punëtorët e sidomos paga mesatare më të larta për ta.
Ju, Albin Kurti, kryeministri aktual i Kosovës, çfarë besoni sot se keni bërë më mirë se para ardhësit tuaj? Unë besoj që kemi bërë pothuajse gjithçka më mirë se para ardhësit tonë, me të gjitha ministrit që i kemi në qeveri. Viti kaluar të zëm, 2023, është viti me shpenzimet kapitalit të ekzekutura më të mëdha në vendin tonë, 555 milion euro gjithsej. Kemi bërë më shumë se kush do tjetër për presheven Medvegjin e Bujanovsin në njërë nënë dhe veriun e Kosovës në anën tjetër, për avancimin e imazhit të Kosovës, kemi bërë një marrëveshje me Serbinë, pra jemi për te dialogut, kemi bërë marrëveshje me Serbinë, është një gjë tjetër që ajo nuk e respekton dhe e shkel, e cila e ka së paku njohjen de facto, mbas edhe më shumë se aq, reciproke në qendër, dhe jemi antarësuar në 7 organizata ndërkombëtare, kemi sjellur liberalizimin e vizave në vendin tonë, 216% kemi rritur subvencionimin për fermerët tonë, dhe për listën esenciale, për listën e barnave esenciale, kemi dy herë gjysmë më shumë alokim të buxhetit. Kosova për 20 vjet ka pasur vetëm dy rezonanca magnetike. Për 20 vjet. Për këto 3 vjet i ka 3 të tjera. Domethënë progresi ndihet gjithandej dhe unë nuk besoj që na ka ngelur diçka peng sa i përket kohjes, mund të na ketë ngelur peng sa i përket shpejtësisë. Dhe këtu më shumë ti që më vjen keq është që rreth 10 ligje të kaluara në lezim të dytë në Kuvendin e Republikës janë të bllokuara tek gjykata kushtetuese, përfshir aty ligjin për biron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, sepse edhe vetingun? Edhe vetingun, sepse nuk mund të kesh pagë 1000 euro e pasurisë shumë milionçe. Shpërputhja midis të ordrave edhe pasurisë duhet të çmontohet në Kosovë. Nuk mund të kemi shtet demokratik në të cilën në qendër nuk është klasa e mesme dhe në të cilën korrupsioni pa dyshim që s'ka as tolerancë as falje. Prandaj kjo byro për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme ka mundur të jetë në fuqi sot që po flasim. Në fakt e keni shortuar në këtë rast edhe gjykatën kushtetuese për shpejtësinë. Edhe gjykata kushtetuese na i ka rrëzuar çmimet tavan për produktet bazë. Një pjesë e madhe e programeve sociale që i bëjmë ne në Kosovë janë të detyrueshme edhe për shkak se nuk e kemi ligjin që garanton çmime tavan për produkte bazë. Fatkeqësisht gjykata kushtetuese mua më ka thënë buxhetin grumbulloje si të duash ti, po si do ta shpenzosh pyetemi edhe ne. Me këtë logjik as ira e presidentit Biden që është për reduktim të inflacionit, të ndikimit të inflacionit, nuk do të kalonte. As masat që presidenti Biden ja vendos produkteve kineze, gjykata jonë kushtetuese do të rrëzonte. Me fjalë tjera, kanë hyrë në dizajnim të politikave makroekonomike, makrofiskale, që është shumë problematike për bindjen. Konform kushtetueshmërisë dhe të në të mirë të qytetarëve të Republikës Kosovës, pse besoni se gjykatën kushtetuese, duke sikur momente caktuar dhe për çështje shumë delikate, e keni përballë dhe jo në krah? Ne kemi Komision Parlamentar për Legjislacion. Çështjet ligjore trajtohen aty. Në këto 3 vite, prej se unë jam kryeministër, gjykata kushtetuese ka dyfishuar Komisionin Parlamentar për Legjislacion. Çdo ligj që e dërgon opozita, ata e marrin në konsiderat dhe aty mandej vanon një vit që të trajtohet e kush e di dhe sa që të merret vendimi e të publikohet ai. Si e dekodoni këtë lloj ansie në menaxhim, kryeministër? Duket që progresi i Republikës Kosovës nuk ka vetëm miq. Dhe në anën tjetër ka mundësi që në këtë progres tonin, i cili duhet të jetë gjithë përfshirës, të mos lë asë njëri prapa, janë cenuar ca interesa. Kurse faktin e lehtësis me të cilin çdo letër që i shkon gjykatës kushtetuese, ata e marrin për trajtim, ndërkohë që Republika jonë ka organit e tjera për ato, dhe shpeshherë ato tashme janë trajtuar atje, unë këtë lloj aktivizmi juridiko-politik të tyre nuk është se kam në i
përgjigje shtërruese që do ta shpjegonte. Kryeministër, unë besoj se ju jeni krenar kur dëgjoni të përgjithshmen si impresion që fjalia që përndjek emrin tuaj si kryeministër i Ballkanit është si një ndër kryeministrat e vetëm të pakorruptuar, të paktën në sytë e publikut. Por ndoshta një tjetër mangësi që mund të jetë thembra e akilit lehtësisht e identifikueshme për ju, ndoshta edhe për shkak të gjenezës dhe origjinës prej nga vini ju si personalitet politik, ka qenë Zajednica ose Asociacioni i Komunave Serbe. Çfarë do të ndodhë me asociacionin, kryeministër? Zvarritjen a mund t'u njohim, t'u atribojmë si një lloj fajësie dhe përgjegjësie edhe ju sot? Asociacioni i komunave me shumicë serbe është i shprehur në dy marrëveshje, në mes në 39 marrëveshjeve që i kanë bërë pararendësit e mi me Beogradin. Në dialogun e dekadës 2011-2020. Pra, atje janë marrëveshjet, unë nuk e mohoj ekzistencën e tyre. Mirë po, marrëveshja bazë në të cilën thirrët Serbia e vitit 2013 e nënshkruar nga ish kryeministri Thaçi dhe ish kryeministri Dačić, i ka 15 pika, 6 prej tyre janë për Zajednicën, mirë po, 4 prej tyre janë për integrimin e sërbëve në strukturat të shtetit Kosovës, dhe njëra pika 14 thotë që Serbia nuk do ta pengoj Kosovën në rrugtimin evropian. Pra marrëveshjen më të dashur që e ka Serbia, aje e kërkon vetëm 6 nga 15. Vetëm 20% e saj e kërkon. Ndërkohë që ta respektoj. Që ta respektoj edhe ta zbatojmë ne. Ndërka që 60% tjetër që ajo e ka shkelur vetë, nuk dëshiron të përmendet. Pra një marveshje, ose është e plot me gjitha nenet, ose nuk është. Marveshje vitit 2013 është shkelur nga Serbia. Sepse Beogradu i ka dhënë urdhër me datën 5 nëntor vitit 2022, 4 kryetarëve në veri, 10 deputetëve në parlament dhe të gjithë policëve, gjykatësve dhe prokurorëve në veri që kolektivisht të japin tërheqje dhe të tërhiqen nga sistemi i Kosovës. Pra ata kanë shkelur marrëveshje. Rrjedhimisht nuk mund kërkosh nga unë që të zbatoj 40% e një marrëveshje që 60% e ka të shkelur. Po, por tjetra, retorika për asasionin duke se ka avancuar. Unë mbaj mend qëndrimin tuaj të dhjetorit 2023, në qofë se unë jam e sakt, për ndryshe më korektoni, kur në fakt ju po i kundër përgjigjeshit emisarit Bashkimit Evropian Miroslav Lečak, i cili aso kohë ju tha në distancë dhe replikoi me ju se çështja e asasionit komunave serbe në fakt është çështje e brendshme e Kosovës dhe nuk ka nevojë për firmën e Serbisë. Kundër deklarata juaj ishte që përgjatë vitit të ardhshëm, në qofë se situacioni është ky, ju do të ishit gati të ulshit dhe të shkruanit bashkë me ministrat tuaj, që do të ishte Rašić dhe Krasniqi, në konsultim të plot një draft të moderuar europian për asociacionin e komunave serbe. Besoj deri këtu i kam perifrazuar sakt. Ku është ai draft për të cilën shprehet vullnet në dhjetor të 2023-shit? Un kam shprehur vullnetin, kam shprehur ofertën time, e cila duhet të pranohet një herë në parim. Unë nuk mund të sjell frymën edhe germën pa u pranuar oferta. Nëse ata do të më thoshin mua, në rregull, s'ke çfarë bën me Serbinë më, Serbia shkoi me Rusinë, Serbia nuk është vend demokratik siç po thonë edhe organizata prestigjioze ndërkombëtare, rrjedhimisht ne si faktor ndërkombëtar perëndimor kërkojmë nga Kryeministri i Republikës Kosovës që ta shkruaj një draft statut për asociacionin për neve si ndërkombëtar, për juve si Kosovë, harrojeni Serbinë, atëherë kjo është një terren i ri i zhvillime politike. Kryeministër, disa herë e keni pasur këto ftesë sporadike për dorëzuar draftin tuaj që do të ishte konform kushtetutës së Kosovës. Ata edhe më tutje insistojnë që ne duhet të kemi normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Nëse na heqin Serbinë nga ekuacioni, po merremi vesh me ndërkombëtar. Unë madje edhe me Serbinë kam ofruar që me tri shtylla ta shkruaj draft statut në asociacionit me datën 18 mars në Ohër të vitit kaluar, ku kam thënë të ketë tri shtylla, letrën e Mogherinit, letrën e Escobar edhe Sholle edhe akt gjykim në gjykatë kushtetuese. Nuk mu pranua. Në fakt, ju ka qenë klauzula juaj kushtëzuese edhe për të respektuar marrëveshjen. Ata se nëse nuk ulët ta shkruani draftin si një sfidë në këtë rast edhe ndaj ndërkombëtarëve, të cilët po e kërkojnë përgjegjësinë vazhdimisht te ju dhe ju bëjnë si të vetmit fajtor dhe përgjegjës në këtë drejtim, duke e hequr praktikisht edhe Serbinë nga ky akuzacion, ku për Serbinë bëhet në fakt edhe investimi për asociacionin. Pse nuk e keni sfiduar kryeministrin? Do të ishte gabim. Unë nuk mund të bëj gabim. Pra, me datën 18 mars, unë i kam ofruar edhe presidentit Serbisë, edhe ndërkombëtarëve që unë po e shkruaj mbi këto tri shtylla. Më than jo. Nëse ndërkombëtarët më thonë mua, shkruaje ti me ne,
harroje vështiqen se Serbia shtet rebel jo demokratik, kjo është një nivel tjetër i dialogut. Por nuk po e bëjnë këta. Edhe më tej po më thonë që normalizimi marrëdhënieve duhet të bëhet me Serbinë, jo pa Serbinë. Çka do të shkruajmë ne tash? Nëse nuk jemi marrë vesh me ndërkombëtarët që Serbia nuk është më e rëndësishme, ai do të përfundoj në tryezë të diskutimeve për koncesionet të më të tjeshme brenda logjikës së asoj që quhet taktika salami, ku merë që ka mund të marë për të kërkuar edhe më shumë vjen. Keni stepje nga kompromiset të tjera, por duke se ne po mbasim shanset të tjera në rrugën eurointegruese, sidomos falë mos zbatimit të kushtit të situacionit, si i fundit në këshillin e Europës? Ai nuk ka qenë kusht asnjëherë. Ai është paraqitur si diçka që vjen pas antarësimit, jo para antarësimit. Pra, nuk është kusht para antarësimit. Por ne e pom që disa shtete anëtare ndryshuan qendrën, nuk ndryshuam ne. Kjo tregon për Këshillin e Evropës, jo për neve. Në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës ne fituam 131-29. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për vendin tonë. Hera e parë që Këshilli i Ministrave ja vonon vendimin Asamblesë Parlamentare. Ata neve mund të na votojnë, por nuk mund të na ndalin në këtë antarësim, dhe unë kam ofruar një rrugdalje që besoj është më e logjikshme dhe racionale në situatën ku ata insistonin në draftin e Llajçakut, edhe të emisarëve të tjerë për asociacionin, dërgojeni në një instancë ndërkombëtare. Mund të jenë juristët eminent të Këshillit të Evropës, mund të jetë Komisioni Venedikut, po jo në gjykatën kushtetuese të Kosovës. Për neve ai është një non-paper, është një dokument punues që nuk ka as logo, as vulë, as nënshkrim. Nuk mundemi një non-paper, çfarë shpesh na i kanë dhënë ambasadat në të kaluarën për çështje të ndryshme, ta dërgojmë gjykatë kushtetuese. Aty do të qëndrojmë, por kryeministri besoi statusi i përcaktuar do duhet ishte nga qeveria e Kosovës, e më pas se kalonte në gjykatën tuaj kushtetuese për certifikimin final. Po nëse jemi tek versionet që qarkullojnë, sa është numri i drafteve përfundimisht i cili qarkullon si modele të mundshme për të zbatuar dhe amplifikuar në asociacionin e komunave serbe? Kemi dëgjuar për një draft franko-gjermani i cili datonte në vitin e kaluar, në 21 tetor u dorëzua edhe në Beograd dhe në Prishtinë, ndërkohë që ka edhe versione të tjera. Një draft ju ka ardhur edhe nga Prishtina që u mendua se ishte gjithsesi e konsultuar nga faktorët ndërkombëtar. Sa është numri total i drafteve që ju keni sot në tryezën tuaj këtu sot? Ka pasur një draft Friedrieber Stiftung. Një draft është ai që përmendet ju 21 tetorit, që unë po e quaj Llajçakut, por në fakt është i të gjithë emisorëve. Plani franko-gjerman. Plani franko-gjerman është më herët, po ky draft statuti është Bon, Plotner, Tallo, Escobar edhe Llajçak, pra 5 emisorët e kanë sjellë një draft. Dhe ky draft është draft ndërkombëtar, nuk është vendor. Në gjykatën kushtetuese ne dërgojmë dokumente që janë vendore. Një dokument ndërkombëtar le të shkojë, le të testohet në një instancë ndërkombëtare. Prandaj po them, draftin e Llajçakut dhe të emisarëve të tjerë të 21 tetorit lirish le ta shohin tek juristët eminent në Këshillin e Evropës edhe në Komisionin e Venedikut. A mund ta bëj Kosova këtë hap? A duhet ta marrë Kosova këtë iniciativë meqense Kosovës i kërkohet përgjegjësia e hartimit të një drafti që mund të ishte i favorshëm dhe familiar me kushtetutën tuaj? Unë e shkruaj një draft nëse dakordohemi me këto tri parime. Unë e shkruaj një draft. Po drafti do të jetë pjesë e paketës, ku e kemi marrëveshjen bazike të 27 shkurtit vit të kaluar, të aneksit të zbatimit të Ohrit të 18 marsit, dhe unë nuk e mohoj që edhe asociacioni komuna me shumicë serbe, për brenda kësaj pakete, do të mund të kishte vendin e vetë, sepse ka të bëjmë në 7 dhe 10 të marrëveshjes bazike. Nuk ka problem, por nuk mund tash asociacionin të nxjerrësh nga paketa, ta hudhësh tutje paketët dhe këtë asociacion t'ja bësh një draft ndërkombëtar e testojë në gjykatën tënde kushtetuese. Pra, edhe po e nxjerr nga paketa duke e vënë në prapasken paketën, po e vendosi çështje urgjente dhe qendrore dhe po thua përdore gjykatën tënde kushtetuese. Jo, përdoreni ju të munguar të gjykata juaj kushtetuese për të interpretuar. Jo, përdoreni ju në Komisionin e Venedikut. Zoti Llajçak dhe emisorët e tjerë evropian, se dokumenti është i tyre, nuk është i imi. Dokumentin tim unë e çoj në gjykatë kushtetuese. Po duhet ta bëni fillimisht për ta çuar. Po shikoni, ata po thonë që dokumenti është i Llajçakut.
praktikisht po thonë që s'kam pse unë bëj dokument. Kërkesa ka qenë edhe për dokument hartuar prej jush. Po, ajo është për brenda paketës. Kur të pranohet paketa, ose le ta shpallin Serbinë shtet rebel. Unë kam ofruar në shkrimin e paketës. Kam ofruar në shkrimin me 27 shkurt, kam ofruar në shkrimin me 18 mars, kam ofruar në shkrimin me 2 maj, kam ofruar në shkrimin edhe në këshillë të sigurimit. Nëse Vučić është pajtuar me marrëveshjen bazike, pse të mos e nënshkruaj? E jo të hiqet asociacioni të shkatrohet paketa. Ashtu nuk pranojnë. Edhe ja ku jemi tash, unë besoj që ne jemi në të drejtën tonë. Dhe trysnia nuk do duhet të ishte mbi Prishtinën, po do duhet të ishte në Beograd. Përdoret si referencë disa herë draftin e Lajçak, ndërkohë që më komunikuat që janë edhe drafte të tjera formalisht të dorëzuara në tryezën tuaj, tre të tilla të cilat ju i përdorët si referencë. Draftin e ardhur nga Tirana, e keni lexuar kryeministër? Jo, ai nuk ka qenë shumë larg atij të Fried Lieber Stiftung. Po shikoni, nuk ka pasur kështu një lloj bombardimi me drafte. Po tash ka kaluar. Prandaj pyeta, a ka një numër final draftësh që ju sot dispononi në trye zyrtarisht? Nuk zyrtarisht, jo se jo. Po shkruaj njerëz, tash në trejes të çojnë email me draft. Edhe nuk është bashkë në trejes, është në ekran. Po nuk, do të thonë nuk është një gjë e cila është relevante sot për bes. Sot është oferta jonë që e kemi bërë nga hera me këto tri shtylla. Kur pranohet paketa, edhe ne e shkruajmë draftin. Po draftin e Llajçakut këta duhet më qiu. Janë komisioni Venedikut, ja të juristët eminent ose dikush tjetër. Por jo, nuk e, a ishë nuk është drafti im që ta qajon. Dhe shumë interesant, asë njëri për tyri se kanë shkruar. Draftin që nga kanë dhe neve, nga kanë dhe si non paper. Ska asë logo, asë vull, asë në shkrim. Po, me rëti që e gjërë. Po, cili u atë rejsh veshën duke thënë që nuk keni nevoj për firmën e Vučić dhe Serbis, sepse është qështje ju e brëndshme. Shikoni, nësë është qështje e brëndshme, le ta shpallin Serbin shtetë rebel, që e ka shkel marveshin, dhe që Kosova s'ka obligime në i Serbis, për asë një për i marveshve të maherëshme, edhe po fillojnë për e shkrujnë, për këtë nuk për e bëjnë. Ju për e shihni me qëfar butësie për e trajtojnë Beogradin. Në këtë muaj bëhen 9 muaj që Milan Radojqi që është i lirë në Serbi. Në Batajnic, me armatim kinezërus, bëhen ushtrimi ushtarakit Serbis, ku janë zhvarros 724 shqiptarë. Shkone, bullingun diplomatik mund të aprovojnë diku tjetër, te kun jo. Kryeministër, nga draftet ekzistente, a dinit më thoni ku ndaheni çfarë është e papërshtatshme? Po unë u aspjegova, është e parimi. Dhe më thonë, këto tri shtylla, nëse ata do të ishin dakord, do të kishin sot draftin, por duhet të pranojnë. Kushtet të shmërinë në Republikës Kosovës, magë gjukimin e gjikatë kushtetuse, duhet të pranojnë shtyllën e bashkimit evropian të letrës e Mogherinit, e cila thotë që nuk mund të ketë fuqi ekzekutive. Dhe njëkohësisht nuk mund të jetë niveli tretë i pushtetit dhe gjithashtu qëndrimin amerikan Escobar edhe Sholle. Ju e dini që ju akuzojnë vazhdimisht si përgjesin kryesor për zvarritjen e përmbushjes së këtij kushti që vazhdimisht i kujtohet Kosovës si flamuri i kuq ose detyra kryesore është pjesë që e lë pezullën në vend numëror. Por bes nuk është e vërtetë. Pse s'po kanë shkruar marrëveshjen bazike? Le të kanë shkruar marrëveshjen bazike ecin përpara. Asociacioni është deshtë me kry këta me hashim thoshën. Të kanë pritë që unë vinë pushtetë dhe ja u kry asë e sunë ashtëm të ozita? Dhe më në shtrali ke punë. Kjo është retorikë në fakt ata ju kanë votuar për kryeministër. Po ata më kanë votu mu për punësim dhe drejtësi dhe këtë fërbëjmë. Dhe këtë e keni një obligim ndërkomtar të trashëguar nga 2013-a, ku nuk kërmoset prej jush, po prej atë shimtaqës kryeministër të kohës. Pse se bënë atëherë? Pse pritën me ardhën që e kundërshtoja Zajednicën? Pas kanë pritë me ardhën që e kundërshtoja Zajednicën me kry Zajednicën? Jo, ne kemi marrëveshje të re. Marrëveshja e re është marrëveshja bazike, me aneks të zbatimit. Ne jemi 7, thot vetë menaxhim të komunitetit sërb, ne jemi 10 të gjitha marrëveshjet që janë ligjërisht të obligueshme, 39 sosh, 2 prej tyre kanë të bëjnë me asociacionin, janë ne jemi 10. Unë i respektoj, unë nuk e mohoj trashëgimin, por nuk e kam ndërmend ta bëj as esencë, as urgjencë. Pra edhe vazhdimisht, nëse ne flasim për asociacionin, jemi duke u përpjekur ta bëjmë esencë ose urgjencë. Për mua nuk është asnjëra. Në fakt ju kanë kondicionuar ndërkombëtarët kryeministrin, mbaj mend kohën e fushatës tuaj elektorale, në listën e prioriteteve e kishit vendosur në rend të 7 në qoftë se unë jam e saktë dhe duke sikur eklipson çdo lloj zhvillimi të brendshëm dhe progres të Kosovës. Ai u kondicionon në çdo drejtim, edhe në zhvillimet e brendshme, por edhe impaktimin e jashtëm. Nuk nalet progresi i Kosovës.
Kosovës ka pas progres më të madh se këto 3 vjet. Kosova si vetë fitoi liberalizimin e vizave, jo më herët. Me kundërshtarën e Zajednicës se fitoi liberalizimin e vizave. Jo më ata që në shkruanin Zajednicë. Domethënë duhet të shihen edhe nga një dritë tjetër, jo vetëm ajo që për bindjen time është një lloj bullingu diplomatik që unë nuk e pranoj. Edhe nga drita tjetër, a mund të jetë një proces pambarimisht i zvarritshëm, kushdo qoftë nesër kryeministri i Kosovës në karrigën tuaj, besoj obligim ndërkombëtar të mbartur do ta ketë çështjen e Zajednicës dhe amplifikimit të saj praktik në terrenin e Kosovës. Po nuk e di tash, a kupton? A mund të jetë një realitet i zhbëshëm kryeministër? Çështja e targave iku. Ose ashtu, një vjet kena fol për targat, s'flet kush më. Po tash po harrohet që është fol një vit për targat. Edhe çështja e mos pagesës me dinar si mjet shkëmbimi po normalizohet, Kosovo po përparon. Nuk është mirë të paragjikohet ardhmja. Asociacioni? Çka asociacioni? Pezu. Shikoni, asociacioni është ato dy marrëveshje që i kam bërë para rendësit e mi. Unë kam bërë një marrëveshje tre. Unë do duhej të mbahem përgjegjës për marrëveshjen që bëra unë. Kjo është marrëveshja bazike, 11 nene, së paku 8 prej tyre janë shkelur nga Serbia. Le të merren me Serbin. Megjithatë nuk ka kushtëzime për Serbin, po kushtëzime duken në rrugën eurointegruese për Kosovën. Atëherë duhet të pyesni ata, pse s'po bëjnë kushtëzime për Serbin? Kryeministër, në rastin e Këshillit të Evropës edhe dështimit për të kaluar atë prag, duke se kishte edhe një mos koordinim ndër institucional dhe këtu kam një stimul nga letra që Zonja Gërvalla e dërgoi dhe bëi fjalë pikërisht për një punë të nisur drejt gjykatës kushtetuese për një draft të asociacionit të komunave serbe që ndoshta do të ishte një iniciativë për të zhbllokuar në moment të fundit. A pa të arsyeshme dhe a kishte koordinimin e plotë të institucioneve të Kosovës?
Nuk mendoj që është aktuale më kjo temë, për shkak se 17 maj ishte dita kur do të mund të ndryshon të diçka me një ofertë të fundit që ne të shkruajmë statutin, si që ka bërë Zonja Gërvala, dhe kjo nuk u bë, sepse ideja ishte që të ketë një seancë të jashtëzakonshme të këshillit të ministrave, ku Kosova do të ndërsohej, me qenë se kjo nuk u bë atëherë, tash du të presim radhën kur do të jetë mbledhja arshme e këshillit të ministrave. Keni shpresë në një seancë të mushme dhe të jashtëzakonshme, me qenë se do të ndryshojnë dhe balancat për shkak të zgjedhjeve, ndoshta në front të ekstremistëve. Gjithmonë kemi shpresa, gjithmonë jemi optimist, punojmë me krejt çka dimë, mundemi, mirë po, në të njëjtën kohë, për antarësimet dhe integrimet ndërkombëtare, ne gjithmonë e kemi si udhërrëfyes, jo thjesht interesin publik të Kosovës, por kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë. Ju më thatë që mund të mos jetë temë aktuale, sepse është një prak tashmë i kapërcyer për aktualitetin tuaj, por duket se kjo mungesë koordinimi, pavarësisht e kalimit të aktualitetit, ka shqetësuar presidentin tuaj të Republikës, që ju akuzoi se nuk ishte një letër e konsultuar me të. Ka shumë raste të këtilla, më duhet të them, edhe në të kaluarën, kur nuk ja kemi arritur që të përfshihet krejt çfarë kemi dashur, është nevojitur, po edhe njëherë po them, mund duhet të shikoj përpara tash, nuk ka zgjidhje të përsosur. Po, flasim për konsultimin obligativ me presidentin e Republikës së Kosovës, e cila tha që këto janë justifikime qesharake dhe kishte një komunikim të pakoordinuar dhe jo në harmoni me kryeparlamentarin tuaj, krahun tuaj të djathtë zotin Konjufë. Shikoni, aty le të diskutohet ajo punë. Domethënë, nuk është që nuk ka nganjëherë dallime, po nuk ka dallime të cilët janë kundërthënje të pazgjithshme, përkundrazi, për gjatë tyre 3 viteve, të gjitha dallimet, diferencat që kemi pasur, qofshin në aspektin e vlerësimeve apo të operacioneve, gjithmonë me bashkëbisedim i kemi tejkaluar. Nganjëherë situata ka qenë më e vështirë, nganjëherë më e lehtë, po për bindjen time nuk është një situatë alarmante dhe aktuale si që është përpjekur të paraqitet. Po më thoni që nuk keni një ngërç ose munges komunikimi institucional me presidentin e Republikës. Unë po ju them atë që përsa e thash. Asi problem me presidentin? Po shikoj, mos ndoshta të përshasit të ndryshme kryeministri ka sjellur një lloj bekimi që presidenti ja vazhdimisht kur ndërkombëtarët kanë irritime ose pak nësi të vogla me ju, duke se gjenë të kompensuar të presidenti e Republikës. A mos është një loj rivaliteti shfaqur publikisht? Kus, mund të abojën analistin politik të studio televizive në orët e mbrëmjes. Unë mund të atregoj bindje dhe mija dhe përshtypjet e mija një herë, nuk kam diçka të rejtë ju them, në pyetjet vjetra. Është pyetje vjetër dhe kjo për presidentin? Po, por sa u përgjigjën, që pa të them për këtë gjë? Nëse ju pyes për raportet që ju sot keni me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian? Raportet janë shumë të mira. Raportet janë shumë të mira, sa i përket vlerave, parimeve edhe qëllimeve, nuk kemi dallime. Nga njëherë kemi dallime, sa i përket strategjive, taktikave dhe operacioneve, dhe natyrisht që nuk e kemi qëndrimin identik sa i përket Serbisë. Dhe kjo nuk është për të çuditur, sepse Serbia tek ne ka bërë gjenocid, jo në Evropën e Amerikë. Edhe Serbia ka një herë si proke me vendet e bashkimit evropian, me neve nuk ka. Prandaj, unë nuk presë që ato të ta kenë qëndrimin identik me neve. Por, unë nuk daloj asë një herë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe bashkimin evropian, sa i përket vlerave, qëllimeve dhe parimeve. Për tash, bastisjet diku në Kosovë, ku ka strukturat Serbisë, arrestimet kriminelve, jo gjithë shka përputhe me 100% gjdo herë në sesin në shtetë. Në epizodin e fundit për çështjen e dinarit serb, keni qenë diametralisht të kundër të malatë, tanë sidomos me Shtetet e Bashkuara. Jo, s'kemi qenë diametralisht. E kemi dëgjuar, besoj, O'Brien, që thoshte që nëse nuk i trajtoni si partner, nuk do të trajtoni me Kosovën si partnere. Dhe ti ngloj një paralajmërim serios, a ka pasur një lloj relativizimi të toneve më vonë? Nuk kanë qenë diametralisht kundër. Ky sporja është vendim i pavarur, i institucionit pavarur të Bankës Qendrore të Kosovës. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, Ahmet Ismaili, është ai i cili e ka shpjeguar qartë, mirë, drejtë
se si bëhet fjalë për një rregullore të re të BÇK-s, e cila praktikisht zbaton në 11 të kushtetutës. Nuk po e ndalojmë dinarin, po mjet pagese nuk mund të jetë diçka tjetër përveç se njerëz valutë në këtë rast euro. Kaq është kjo punë. Tash ata kanë menduar që duhet të ketë informim më shumë, periudhë tranzitore janë bërë edhe këtu. Asnjëherë nuk kanë thënë që janë kundër rregullores së re të Bankës Qendrore të Kosovës. Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të dilnin kundër rregullores së re të Bankës Qendrore të Kosovës, do të mund thoshit që për këtë çështje tani na qenë kanë diametralisht kundër. Nuk është ky rasti. Ju e dini që ka qenë çështje e kohës fizike dhe familiarizimit që ata kanë kërkuar prej jush. Gjithçka është kryer. Nuk është rastësishme që nuk ka asnjë dëshmor dinari. Asnjë serb nuk thot o dinar o vash jetën. Jo, në thuras klasë gjithi për serizitet e vendimeve qeveritare dhe në thuras të Bankës Qendrore të Kosovës. Euroja është shumë më serioze se dinari. Eurot të gjithë i morën serbët. Nuk ka serb që thot nëse s'ma jep në dinar, nuk e marr në euro. Funksionojnë sot korrekt kanalet tuaj të komunikimit edhe me Shubanë dhe me BE-n? Po, kam takime për çdo javë me të gjithë këta. Së pa ku një herë një javë. Por nisëni prej krahasimit me pararendësit e mi. Unë kam ardhur këtu si jam ndryshe. Pra, unë jam kryeministër se Kosova është republikë. Nuk është as krahin, e nuk është as vend i pushtuar, i okupuar, ku regjimi është jo demokratik. Ne jemi shtet demokratik. Për këtë gjë është Banka Qendrore e Kosovës. Unë jam prapa edhe poshtë. Ajo është lartë edhe sipër. Edhe duhet t'i mësojmë edhe ndërkombëtarët të na i respektojnë institucionet, jo vetëm atëherë kur pajtohemi politikisht. Që jeni ndryshe ka qenë qartë pak të nga vendimarri dhe retorika. Po ju pyes, në kushtet aktuale ku është Kosova, sa është e mundur rikthimi në binarët e dialogimit me Serbinë? A do të mund të riktheshet në tryezat e gjata dhe të mundimshme të Bruxellit sot që flasim? A ka një kornisë përcaktuar në të drejtim? Kur mund t'jeni sërish me Vučić për ta vjuar atë rrugë të vështirë? Ne kemi shumë më shumë se dialog, ne kemi marrëveshje. Rezultati i dialogut është marrëveshja. Nuk kemi nevojë ta theksojmë procesin kur e kemi rezultatin. Pse nuk po zbatohet marrëveshja? Pse nuk po respektohet marrëveshja? Përgjigjja është në Beograd. Domethënë nuk ka problem këtu, asgjë Kosova. Ne kemi avancuar shumë në dialog. Është sukses i madh edhe i Bashkimit Evropian, edhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kjo marrëveshje bazike, që e ka edhe aneksin zbatues të Ohrit si pjesë integrale. Pra, edhe rinisja e negocimit të mundshëm ose rifillimi i bisedimeve është i varur dhe kushtëzuar nga zbatimi i asaj marrëveshje. Shumë më shumë është marrëveshja se dialogu. Takimet nuk janë thelbi. Thelbi është marrëveshja. Vučići ka interes që të shkatërrohet marrëveshja. Unë kam interes që të mbrohet marrëveshja. Kryeministër, nëse ju ftoj për pak sekonda në retorik, edhe në retrospektivën tuaj të kujtimeve në Bruksel, si janë përballjet me Vučić në të njëjtën tryezë? Po u bën shumë aso tryezash, më thon në ato takime që kemi zhvilluar, unë kam respektuar gjithmonë rregullat e negociatave. Gjuha e dialogimit është anglishtja. Dhe gjatë këtyre 3 viteve me këso takimesh, nuk mund të gjeni asnjë moment të vetëm ku unë kam përdorur ndonjë fjalë që nuk është e përshtatshme edhe për fëmijët, e që nuk mund të thuhet për palën tjetër. E në të rast po ju pyes për konfidencialitetin e takimeve, a është aq i ashpër dhe radikal Vučić siç e shohim në prononcimet e tij publike edhe në tryezë përball jush kur negocion? Besoj që ajo çfarë thot publikisht dhe ajo çfarë ka deklaruar nuk janë të ndryshme. Mirë po, ajo çfarë thot ndërkombëtarëve në takimin ndarës me ta, duket që ata shohin një Vučić tjetër, edhe prandaj janë sjellur edhe më butë me të. Është e qartë që nuk ka vetëm një Vučić, një është kundër Kosovës, që është më i vërteti, dhe janë dy të tjerë, një për konsumin e brendshëm të popullsisë në Serbi dhe një tjetër për politikanët dhe diplomatët ndërkombëtar. Por kjo karshi Kosovës
shprehet si publikisht, si në takime, nuk mund të them që është ndryshme. Kryeministër, opsioni zgjidhjeve të parakoshme që dështoi sepse s'ka dojë edhe afati, ishte një dëshire juaj shpërndarja e parlamentit? Dhe a kishtë një marveshje me Partinë Demokratike të Kosovës, u folë për një opcion të mundshëm të dorëzimit të postit të presidentit dhe një marveshje për të ndarë përgjësit për çështjen e asociacionit komunëve serbe. Kishtë një marveshje të tilla ekzistente, apo ishte vetëm Zoti Krasniqi që u përgjigj ftesës tuaj për konsult? Prej momentit kur ndodhesha në vitin e fundit të mandatit qeverisës, isha interesuar që takohem me opozitën dhe ta diskutoj muajin dhe stinën e zgjedhjeve, me qenë se për herë të parë zgjedhjet e reja nuk janë çështje vitesh, por janë çështje muajsh. Nuk ju përgjigjem pozitivisht ftesës sime. Kryetari i PDK-s ka dhënë idenë për shpërndarje të kuvendit, edhe nëse opozita do të ishte për, edhe lëvizja vetëvendosje do të ishte për. Dhe le ta caktojmë një datë për mua në vitin e fundit të qeverisjes, nuk ka rëndësi nga pikpamja ime në cilin muaj do të mbahen zgjedhjet. Por, në përgjithësi, dihet që në Kosovë, zgjedhjet mbahen on pranver, on vjesht. Nëse shkon mandati deri në fund, i bie të mbahen në dimër. Le të mbahen zgjedhjet edhe në dimër. Po, unë kam besuar që është më e logjikshme dhe e përshtatshme që të vazhdohet kjo traditë të mbahen në pranver ose në vjesht, me një dakordim edhe me subjektet opozitare. Një prej sondimeve që përdori si referencë edhe nga opozita e Kosovës ishte fakti që opozita e bashkuar dilte para jush në sondazhin nëse do të kishte zgjedhje të mundshme parakoshme nesër. A besoni se shifra e cila duket se është e konsiderueshme është reale? Ju kanë dëmtuar këto tre vite sepse ju keni pasur një rezultat plebishitar në zgjedhjet kur morët qeveri? Unë besoj që një zgjedhje të ardhshme do dalim edhe më të fortë se në ato që shkuar. Keni një projekcion sot që flasim? Nuk e di çfarë përqindesh do të jem, po do dalim edhe më mirë se sa në shkurtin e vitit 2021. E përfund nga situata e brendshme dhe Beogradi, po ju zhvendos edhe në Tiranë. Duke se në kohën e qeverisjes tuaj ka njohur një lloj humnere marrëdhënia juaj dhe raporti juaj bilateral, jo vetëm ndërshtetror, po mes liderësh, me kryeministrin e Shqipërisë. Në çfarë pike është raporti juaj sot, kryeministër? Duket se ftohja e marrëdhënieve ka qenë dukshme, proklamative dhe në momente të caktuara nuk e keni kursyer njëri tjetrin. A jeni më ende në ato margjina komunikimi edhe publik? Ne për këto tri vite i kishim dy mbledhje të përbashkëta qeverive. Unë besoj që është dashur të kemi së paku tri mbledhje. Kemi bërë 58 marrëveshje bilaterale që janë zbatuar shumë mirë. Kemi hapur 26 vendkalime kufitare për rreth 200.000 banor në të dy anët e kufirit. Gjithashtu e kemi bërë tregun e përbashkët energjetik Alpex. Pastaj lurat mesdhetare të vitit 2030 që do të organizojë Kosova do bëj së bashku me Durrësin. Dhe i kemi dy zyra doganore të Republikës Kosovës në Porto Romano dhe në Durrës. Kemi nënshkru marveshjen për hekurudhën Prishtin-Durrës që me gjas përfshin një segment jetik për aspektin kulturor e historik të kombit shqiptar e që është ai Gjakov Shkodër. Dhe më thënë, në kuptimin e përmbarimit punëve të kryera, të rezultateve të arritura, mendoj që jemi më mirë se gjitha qeverite më hershme. Dhe edhe ndaj herë kur është dukur që ne si dy kryeministra nuk i kemi marrëdhënie të shkëlqyeshme, kjo nuk ka vlejtur asë njëherë për ministrat, e kemi atë dalimin e çështjes Ballkanit hapur, e qëndrimit Karshi Beogradit e kështu me radhë, por në kuptimin e afrimit, integrimit, bashkëpunimit Kosovë-Shqipëri, unë besoj që janë dramatizuar për si një karikatur dalimet, ndërkohë që gjërat pozitive janë... Po i përmendim sot edhe listën e bilancave pozitive, po ndoshta shpërfaqja juaj publike është komentuar dhe përkthyer shumë shpesh në lajm, si samiti i fundit në Malë të Zi dhe një video virale e protagonizmit tuaj dhe të kryeministrit që nuk preferoi të çohej për t'ju takuar, ndërkohë që ju takonin disa prej përfaqësuesve të rëndësishëm. Kishte diçka për të komentuar të rëndësishme që demonstronte diçka nga raporti juaj i ftohur? Ajo ka qenë dita e dytë në Kotor, ne kemi folur ditën e parë, një ditë më herët, pra nuk është që shiheshim aty për herë të parë në atë konferencë, ka qenë një darkë për bashkët, po tash pse nuk është ngritur aty nuk e di. Dhe më thonë, besoni, asë jam morë, asë që merëm me këtë gjëra. A i ka qenë komunikimi juaj i fundit me kryeministrin e Shqipërisë?
Po, ai takimin kotor, nuk kemi pasur takime tjera. A e ndjeni nevojën e intensifikimit ose përmirësimit të marrëdhënies, qoftë edhe ndër personale me të? Gjithmonë është mirë të bëjmë më shumë e më mirë, por këtë du të bëjmë si përfaqësues dhe shërbys të popullit që jemi. Më thënë, edhe e personali ka kuptim nëse është për diçka më shumë se personali, nëse është për diçka e cilë është për të mirën e përgjithshme. Pra, në këtë kuptim, unë besoj që po, kanë të drejtë qytetarët të se besojnë se dhëtë mund të ishte më mirë, më shumë e kështë më radhë. Por nuk është se punët në teren, po në angecin si që mund të besoj ose dëshirajnë në kush. Për t'i dhënë fund për fund aludimeve dhe kakofonisë, shumë është aluduar për shkaqet e destabilitetit raportit tuaj. Ju a dinit më jepni disa prej arsyeve që mund të kenë quar në këtë ftohje ndërpersonale mes jush? Kush është shkaku kryesor për këtë distancë tuaj mes kryeministrës shqiptar? Nuk mund t'ja bëj analizën vetës, të them drejtën, e as kryeministrit Roma, le ta bëjnë analistët politikë këtë gjë, por unë edhe një herë për i theksoj, kemi mundur të bëjmë një ose dy mbledhjet për bashkëta qeverive më shumë, dhe në base për shqiptarët ku dhe që janë, shumë prej këtyre pamjeve që dalin kanë bërë dëmë, kanë qenë të dëmshme. Por punët në teren nuk është se na kanë ngjesur. Prandaj edhe unë jam i lumtur dhe me shpresë tash që po flasim. Tregu i përbashkët energjetik, Alpeksi, është një arritur gjigante. Besoni, për mu, nuk është fort e rëndësishme a ngritën njerëzit në këmbë, ama japin dorën e djathtat majt. Për mu, gjëja më e rëndësishme është bëhet Alpeksi, të bëhen 26 vendkalimet kufitore, të kemi dy zyra doganore në Durrës dhe Porto Romano, të bashkëpunojmë me Durrësin për lojrat mesatare 2030. Këto janë thelësorë. Shpresojmë që marrëdhënia juaj mos jetë motivacion për të ndërvarur këto veprime të cilat realizohen në teren, duke se nuk keni marrur një falje nga kryeministri shqiptar për interferencën që bëth në zgjedhjet e dikurshme në Shqipëri. Unë kisha thënë që mbajeni analizën politike të gjithë shqiptarët kudo që janë, mbajeni mendimin kritik, po mos i shikoni raportet medjes politikanëve, jo vetëm këtë rast dy kryeministrat, le të themi me syrin e Big Brother. Me arsyrin e Big Brother. Me syrin. Ne po mbyllim me realizëm, ashtu siç e bëm këtë intervistë, duke ju falendëruar për kohën edhe për durimin tuaj për të përgjigjur për debatin në Radio CNN. Faleminderit zoti Kurtit. Ju faleminderit edhe juve për këtë mundësi që të bisedojmë hapur dhe gjatë.